Në Shkodër, te Varrezat në Shkodër. Po, ma Kërëra. Kërëra, gjojnë. Ashtë tamon, një kam të rëgukja. E roja e vorëve, mes naci, me fanë, të pastru vorë, të ikë, për me ikë, kur ka një zonë. Aty, ashtë të stërë e vërtet, ka një zonë, që i ka po, të thyrë, ku dirë. Allo, kë ka shku mazërit, allo, ka shku të një varë aty. Kur ka shku të i varë, veç ka një që i ka fole, i mërën. I ka thamë, do shkësht e shpia e Luizit, si me thamë, dhe do i thush, hajde mere borgjin, se nuk me lën varë i mërën. E ku kanë, duhet të kthej borgjin, se s'me lën varë. Allo, kë i ka hytë biciklet, ka shku të shpia e Luizit, i ka ratë derës, i ka thamë, me ka hopë derën e nëjhen, i ka thamë, mirë mama, i ka thamë, unë jam rojë e vorëve, musë mjef, i ka thamë, po, këshu duhet me ardhë, i ka thamë, si mërë marë nërë vorë, po, hajde, i ka thamë, se nuk gjenë gjadin, s'ka si gjadin, okej, a veshej, të dy bashkë, kanë shku të vorë, i ka thamë, një vorë i ati ashtë, ka shku të vorë i ashtë, si që është afrua, përveç i ka dalë dora, me gjithë, dhe i ka pas milon një unazë, ka dalë dora me gjithë unazë, dhe shkuri i ka thamë, merë, E disi këri ragu të trija. Mogër. Ugo ishte parzelet kjo. Ta ndi, flani. Ta ndi, flani. Sa, sa, dhe në gjasi ra qumë frikë. Ja, ja, ta ndi, flani. Po, sa shumë si mi pas pitë. Ja, ja, pjesa ma përgër, përna këna kënë, zisa këna kënë 20 veta, që di unë ishte në për kërvata. E i ka kënë të e thani të në mesma, i si me kënë të e thani ishte, po mënyra se si po e thote më vis. Po po e thote shumë avash. Doli, tha, dora, tha, me gishta, me unë asve shkuri, tha, merre, merre. Ma një si kanë bërë kërëhua, ta tanë, që se në thome që atë të thonë. Se po thoshim historitë vërdeta, në fakt, kjo në fakt e, me lotë, mësë në dhe. 50% po ju trija, që kishit pasë, sa du mi banë, prajmë ftyra të tu, ja, i shala për e qesi, ja, ja, shperë. Të një ta do dali këtu një ftyrë. U, prej mëndë, imagino, imagino të këtë pasë qyrat, qifin diken të ka lukëshu me një spot në dojnë. Spot, spot, jo spot. Spot. Do të të një shpësion? Spot, spot. Jo spamë, jo në qëllën që. Spot, no. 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 Për të rrëmë gërët, nga ti të kërë vatë, shumë. Jo, jo, e pa. Aja, shperë, aja, shperë. Zotin që s'provan me ratë të rrëmë. Seriozë, dërshë, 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 Moj që një natë dhe veshë stajnë e bërë. Do gjenë e vërë. Imaginon me ta bërë. Dhe kje reale në Big Brother. Po në orë kjara njës me dru baterit kështu me. Jo, jo, jo. Kështu, me dru baterit kështu. Kjara. Jo, jo. Jo, jo, jo. Po i ko Kristin e të. Hej, hej, më zbonaj kërët. Po, kapë në atonë për dore shumë. Jo, jo, i. E të vëne tu me tavolina.